Shëndetje dhe ju. Sërish ka pas mbyllje të një objekti ku është zhvilluar aktivitet paralel, ilegal. Për çfarë bëhet fjalë? Po në fakt ne kemi asistuar inspekcionin komunal, inspektorët komunal të Mitrovicës Veri që të hynë në një ndërtesë që ata kanë konsideruar të tyre. Kur kemi hyrë aty, kemi pa që është duke funksionu një zyre për punësim. Kemi konsultu prokurori ka urdhën për me mbyll momentalisht atë ndërtesë, në mënyrë që të verifikohen faktet, provat, materialet që ne i kemi aty. Do ta njoftojmë prokurorin dhe mandej prokurori vendos se si të veprohet më tutje. Për ndryshe ajo është mbyllë dhe është konsideruar të jetë në menaxhimin e komunës. Dhe Policia e Kosovës Veri pra ka qenë vetëm në asistencë apo jo të inspeksionit komunal? Po veç në asistencë, kemi pas disa asistenca këto 48 orët e fundit që kemi asistu. Fundit ishte kjo palestra sportive e cila është marrë në kontroll nga inspektorët komunal. Sot në mëngjes rreth orës 9 deri 9:30 kishim një protestë të fëmijëve, të prindërve, të njerëzve që kanë qenë aty, kanë frekuentuar atë palestër sportive, mirë po ka qenë protestë të qetë. Sa ne kemi një uri, komuna, inspektorët komunal, drejtoria e kulturës dhe arsimit e ka marrë në mbikëqyrje këtë palestër sportive dhe me siguri që do ta funksionalizoj për shpejt. Dhe përmendet që keni pas disa asistenca, zoti Elshani, bëhet fjalë edhe për çështjet e ujësjellësit në Zubin Potok. Si kanë shkuar gjitha këto procedura, le të themi? Kanë shku qetë për neve, kanë shku qetë. Ato procedurat legale, ligjore brenda vetë veprimtarisë inspektorëve ose të ujësjellësit regional Karu Mitrovica, ne nuk kemi nevojë me hyj aty sepse ato janë përgjegjësi të ujësjellësit Mitrovica. Ata kanë kërkuar asistencën tonë si institucion i vendit tonë dhe ne kemi obligim me ju asistu. Ka qenë për neve më rëndësi që çdo gjë ka shkuar në rregull dhe nuk ka pasur ndonjë problem për me theksu. Dhe ne do të ofrojmë asistencën tonë sa herët që kërkohet nga ana e institucioneve tona. Elshani, një pyetje sa i përket qytetarëve. Si po priten këto veprime në veri nga qytetarët pas parasysh një protestë që pati sot? Po në fakt nuk është diçka jashtëzakonshme që ka ndodhur sepse ne gjatë gjithë kohës jemi duke theksuar që të gjitha institucionet këtu në veri të vendit do të jenë në kontrollin e menaxhimin e institucioneve të Kosovës. Ne sa di kemi delikate arsimin, edukimin edhe shëndetësinë, sidoqoftë institucionet e tjera janë ato të cilat do të vinë në kontroll ose spaku të institucionet vendore të kenë informata për ato institucione, ato veprimtari, shërbime që ofrohen këtu në veri të vendit. Nuk është diçka jashtëzakonshme sepse veç popullata e kanë ditë, edhe nuk janë duke u ndalë veprimet, nuk janë duke u ndalë shërbimet, kështu që si nuk ndalen shërbimet, mirë është puna. Elshani, faleminderit shumë për kohën që lidhesh drejt për drejt me ne. Faleminderit juve.